Djali diktatorit Enver Hoxha, Ilir Hoxha i është drejtuar me një letër të hapur kreut të qeverisë së Tiranës për shembjen e shtëpis ku jetoi nëna e tij Nexhmie Hoxha për shkak të ndërtimit të unazës së madhe. Në këtë letër që i drejtoi dhe ambasadores amerikane Atit Bez dhe avokates së popullit dhe komitetit të Helsinkit, Ilir Hoxha e cilson këtë akt fashist, duke i thënë se nuk i intereson mendimi që ka për të. Ilir Hoxha e një kryeministri në Rama me gjithë historinë e përpjekjeve për të çembur shtëpinë, ku ai thotë se vioni jeton ende me disa prej familjarëve. Hoxha shkruan se nuk patën asnjë kundërshtim për ta liruar dhe për t'i shërbyer ndërtimit të kësaj vepre publike, por kërkuan vetëm pak ditë kohë për të marrë orenditë e gjithashtu edhe dëmshpërblimin që u takonte. Pas presioneve të vazhdueshme arrogante të punonjësve të IKMT-s, duke na prerë dhe dritat për ta bërë fakt të kryer, na nxorrën me dhunë nga banesa ku kishin mbetur shumë relike dhe materialet e Enver Hoxhës, si dhe objektet tona personale. Qëllimi i zonjës Dallëndyshe Bici ishte që me çdo kusht të nxirrte në mes të katër rrugëve familjen e Enver Hoxhës dhe ja arriti qëllimit, thuhet në letrën e Ilir Hoxhës, djalit të diktatorit Hoxha. Djali i diktatorit njofton se mbetën pa shtëpi dhe ato rendi dhe objekte që shpëtuam i shpërndan në miqe shoqëri. Më vjen keq zoti kryeministër që t'ju them se u përsërit e njëjta situatë siç na nxorri nga shtëpia Sali Berisha në vitin 1993. Më vjen çudi si përputhen këto akte fashiste dhe pas 30 vjetëve, për më shumë nga një qeveri e majtë, vjen letrën e tij Ilir Hoxha. Sipas djalit të diktatorit, përsekutimi i familjes së Enver Hoxhës u duk qartazi pasi me largimin e tyre, IKMT jo vetëm nuk e prishi pallatin, por lejoi të hyjnë njerëz nga rruga që të plaçkitnin çfarë kishte mbetur në banesën e tyre. Ndaja i lajmëron betejën ligjore ndaj IKMT-s për disa akuza që nga dhunim banese, vjedhje e relikteve dhe dokumentacioneve të ndryshme të Enver Hoxhës, vjedhja e orendive personale, shkelje të drejtave të njeriut, dëm moral si dhe ulje dinitetit të familjes së tij.